Pushteti vendor fsheh kontratat koncesionare, janë 60 bashki nga 61 që ka gjithë vendi ynë, që refuzojnë të bëjnë publike kontratat koncesionare. Ky është konkluzioni i qendrës për çështjet e informimit publik, InfoCIP, e cila ka monitoruar implementimin e infrastrukturës për zbatimin e ligjit për të drejtën e informimit nga njësitë vendore për vitin 2018. Ekspozimi i kontratave koncesionare është një nga pikat më të dobta në përgjithësi të gjitha bashkive, ato nuk i gjejmë të përfshira në programet e tyre të transparencës, dhe këtu kam parasysh të gjitha bashkit nga me madhja tek me vogla. Programet e transparencës do shikoni që shumë bashki janë të çekuara zero në atë që është tregusi për publikimin e kontratave koncesionare, apo dhe të kontratave tjera të shërbimeve. Është ndoshta vetëm bashkia Korçë që ka bërë një publikim të rëndësishëm, dhe kaq na mjafton për të kuptuar që prirja është për të ekspozuar kontrata. Megjithse pushteti vendor ka rritur informimin publik për çështje të tjera, ka nga ato bashki që kanë ngelur në klas sa i përket informimit të qytetarëve. Gerti Shella, drejtori i qendrës InfoCIP, lajmëron se janë 7 bashki që kanë notën 4 për implementimin e infrastrukturës të informimit publik. Kalojmë tashmë në zonën e bashkive jokaluse. Cërik 4 pik, Has 4 pik, Kërcyr 4 pik, Poliçan 4, Selenic 4, Libohov 3, Prenjas 3. Në këto kushte, Gerti Shella kërkon reagimin e institucioneve përgjithse, teksa tha se nuk mund të ketë më falje për këto njësi vendore që nuk përmbushin detyrimet ligjore. Në qovë se vitin e parë ishte fjala e mirë, në qovë se vitin e dytë ishte përsëri fjala e mirë, edhe në qovë se në vitin e tretë përsëri hodhi bastek fjala e mirë, ne mendojmë që në vitin e katërt, ndoshta një sankcion nuk do t'i bënte keq kërkujt.